Onda që është të përshpesojmë, që të shprej se kemë në, në aprovu rritja pogës. Na kemi dalë të përmi shpot, pak në citu në poga shumë e ullëtë. Na po kërkur kokë 550 euro. Poga ju për momentin është 275 euro. 275 euro është shumë e pamjaftueshme. Ki ushqim, ki shpe otem, ki shpenzime, veç për vetin nuk dolin që të pare, se me që shpes gjithë shpreje. Të turë puni bojmë këto, kur ka se onë që në nërë mas orarit punës, punot të dhe vikendet, shtuneve, dileve, të kina obligative, atës paguhen, stajë punës nuk paguhet, pune që 20 vjetë, mas në ditë shtasë punës nuk paguhet. Të shohën, na deri sa so, nuk të plëtsohën kërkesa të në na nuk levizëm për greve. Sa so, dojnë e vazhdojnë. Nuk të vazhdojnë punën. Nëse plëtsohën kërkesa të nëse nuk plëtsohën ju, nuk vazhdojnë punën, por rrim greve. Dhe të përmbushën kërkesa tona. Ne në fakt, deri kur do të vazhdoj greva, e ka vetëm një përfundim. Atëre kur këta punëtorë nënshkruajnë pagë ose kontratë punë me operatorin ekonomik 550 euro. Nën këtë pagë shumë normal që nuk do të ndalmi greven dhe afati i greves në varet nga ta, për ju edhe nga ne. Ne nuk kemi ardhë ad hoc të hymë në greve, por dikun që nga muaj qërëshor, je kemi qenë gatshëm dhe kemi prit momentin që tjetë një moment shumë ma i arsyeshëm, për nëryshe ka që 3 muaj ditë që këta kanë kërkuar të hymë në greve, por me zisimin teme kemi lanë që tjetë kjo të shrytëzojmë gjitha mundësit e dialogimit, për cilën deri më tash nuk kemi pasur sukses, ka qenë një sukses për shembull që kemi marrë informacione, kemi marrë suksese informacione nga brendia e kuvendit që operatori ekonomik dhe vetë kuvendi ka mundësi që të rritë të paga bile bile në muajnë qërëshorë, ka qenë që dikun rrëth 500 euro mund tjetë kjo pagë, dhe tani ne po rrim komod, po rrim sepse kemi mbështetjen ligjore, kujdo qoftë që në Kosovë ti thua që po kërkojmë rritje të paga nga 275 euro, është një nënçmimi jo në vetë vete, sepse me 275 euro nuk o dashit punoj mas dheri me tani, por tani ka fundi, momenti, dhe në moment kur këta janë të gatshëm që dialogojnë, po jo dialogojnë, po dhim një përfundim, ne do ta fillojmë punën. Përndryshe, ne jemi komod dhe nuk kemi asnjë arsyetim që të shqetësohemi sepse gjithherë ne kemi shkuar edhe paralajmërimet, edhe njoftimet, edhe hyrja në grem bazë ligjit që e ka miratu ky Parlament i Kosovës, për një farformi po japim edhe një pasqyre këtyne deputetëve tonë dhe qeveritarëve tonë se sa intereson për mirëqenjen sociale të punëtorëve dhe të tjerë, sepse këta njerëz kanë ardhur me votën tonë në këtë parlament, normal që sigurisht se nëse e kanë bënë punën mirë që do t'i mbështesim prapë, po fakti me 275 euro bën me dije që vjen edhe gërdinë se vjen edhe kërkon votën na këta njerëz. Absolutisht nuk e kemi asnjë shqetësim as që po mendojmë se kur do të arrihet. Kjo do të arrihet kur këta janë të gatshëm që të bisedojnë dhe të arrihet përfundimi neve. Ne nuk shqetësohemi për këtë punë. Problemi është ta sepse këta në farforme po e dëmtojnë vetveten, edhe ne nuk kemi të dëshirueshëm që të rrim greve sepse edhe ne nuk kemi mësuar që ta bëjmë këto, por megjithatë fakti që këta janë të mësuar që ta dënojnë fuqinë njerëzën e punëtorit, këta janë të gatshëm të bëjnë gjithçka, por edhe na po bëjmë gjithçka që neve na e ka lejuar ligji, po them përsëris që ky parlament edhe ne na e ka dhënë të drejtat, të cilat ti kërkojmë ato që kanë takon me ligj.